Nati, pse? A din pse? Veç për çata si, për që mani këtë E për gjithë që shto të ta Për bo. gjithë, për jeja, për ju ka shkruar. A ka një fëmija shka ka shka e pas mashkarabi. Kur detyrat së më lojnë rahat mi bo, që të të mi përzi. Sa? Ole be me naunën, më së më shërda. Ole që aty e re. Oj mam, e pse bre jo theshe tjatën në grove më orë më më këqyrë? Ua pasha familje më thu edhe një herë mam, ma mi ta ho. A mure vesh? Më shumë thirr mam. Oj mam, hajt bre këtë regam që ke pas më kalzu të regam, hajt ma. Që më dolla Të regam, Po s'ka hajt. pas kush me të kallzu për ta më shumë thirr mam se ca ka te shpulla. Pa pa pa. Mam, mam. Konë më e rrenë të gruja plok po më rrenë mue. Që qura pe di që s'me të rreh kështu pe. Që a ki zemër me rrena unë tona? Po, oj mamën ti nuk të rri me zemra të më bo krejt gjak, të rri shuploka të rrihi. O zotit vraftë, o dul Facebook o vallahi, edhe në hun më ju po të jesë nuk që ditë na, pe ju kallzej drejt. Ha, ngë me naunën. Oj mam, tash unë më të ngu me nonën, a më të ngu me mamin. O, me mam thirrëm me naunën ngëm. Tash vin gratë me të këqyrë, ki kujdes, ulli sytë e poshtë, mshile gojën, se ti e ki zanat beveve pa lidhje, mos rrëpllë, mos i zgat kom pa lidhje, ulje mirë, edhe që qet komën mi kom, mirë, kur të ndrojsh, ki kujdes gjithë herë dorën përpara, mos më tik polët e dimive, e që tjetërën. Po s'ka më rënë e dimija vesh. Pa nëse do habita, pa pa dallë, pa çfarë dimija ardhi këtë. O drejt që të hamë këtë që o zoti të vraft ha. A kështu, o vallai nuk njohin ato çfarë jesë, budallica nuk njohin se kur s'kishin ardhur, për të kallzoj drejt. Po, tu, nona. Po, për sa familjen, ha. E qysh bre none? Qyre bre none? A di me detyrat e matematikës? E je zeja shpis, O hajde, hajde. apo dhe musafire? O vallai kona ime Unë veç nuk hajde. rri, mamu nuk rri ika. Rri me së bohor, nuk qa rri? bënë mirë, Mshefa rri me në më së këtë kup, jam shefi. qa bënë mirë, që që, a një mirë, apo lo në që ne, a një mirë, që që ne, Po na i lakë putat e na po i pse o merr, das që se, apo na i merr beni. je, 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 një këlysh që kej shive parit, për s'ja merë, Uf, uf. O djalë, shtë nisha të klesh kanë mrena. Tre, Katër. A një mirë, Na që shini, jem shqetim, familjen na e jem vetë, shnëshjem mija, mirë apo të rasin, apo Na shkënja, jem apo shnëshjem gatunja, rahat apo jem. bënja, apo vynja. Nam shnësh jem Sheqer, rahat me jem, mirë jem shnësh jem rahat jem, mirë jem shnësh rahat Hi që pe rri, më i ti. Ka ka shplot. Qysh je ti? Nam. A ki burrin? Po. A ki vjerin? Jo. A jo, a? Qysh është ai Hazbi? Nam. Ai Fazli? Shkërëm. Ai me Vlot? Nam. Ai me Gjed? Shkërëm. Ai Haxheri? Nam. Ata tjerë? Shkërëm. Më fal, sa kënë shkrum, sa nam? Gjash shkërëm, pesh nam. A, ti vet? Shkërëm. U bo 6 me 6. A jeni mirë? Dardonja ish kamenicë. Po dola të plasë, a jeni mirë? Mirë jemi, Apo lullni? nuk shnash jemi, rahat jemi, numër jemi, mill jemi. Sheqer më rëzët, pas karoni, pas vërë se hunë. Ela, pa më shkojnë, pa më shkojnë YouTube. A, vet Po që ja. shene i graj mirë, o i graj kam të mësafir dhe sa merë në salon, a shket që flasë s'ka kuptim se hajde dhe jo, me mua Po shket shkojmë që bashkë. Hajde se s'ka Mos jam kuptim. keq. Oh, Pianisëm pe profesorit Jo, se s'ka pianisëm kuptim. hiq. Ku je në gjatë? Oj ti, U, ku je ta hongsha, zemrën ta hongsha. Ku, u, trafshin, kalamaqara, bitë boft, kalamës që sa t'in kam, ha? Po i mirë je. Që shumë merë mundësia, që shumë merë kjo ditë me të parë natën. Edhe në gjatë, në gjatë. Rim, shakën gjitha ta hekroj bi. Shaka ka mirë për vlaqa. Ma më do të më se ngë. Profesor, ju flet Kosova e lirë. Nak, nak. Maqedoni, ja, shqip. Si jeni, ha, qysh mi oj thonë? qurë, vllazët tonë janë, s'ki nevojë me fol dyshe shqip. Ai vlau në shkup. Qysh je, profesor? Gjibojni. Qi ke bojnë? Qi ke shku, qi ke je? Qysh mi thonë? A je majë. A je majër, ha? Ja, ma se... Aj. Pe janisi pe femna, Rim, a jeni mirë, qysh jeni, familjen, Halili, kej se tromu këtëri pak që është. Qa bëna, qa bëna. Thira Rim se kjo ka thonë vet, nuk i thënë veti Remzi pa e boni pasht mal mushtesh. A është e vërtet? Po, po. Për më të mos se s'po nikesh. Çka thohe, park? Park? Park, park, mallën mushtesh. Po, Kjo po, thonë, është e po, vërtet që është. po, Çatër, kur të bë parkun i thët veti Remzije me emfën. Po, e vërtet. Profesor, a jeni mirë? Apo lolni? Familjen që e keni? Ju vetë si jeni? Ndjenja të jesh profesor si është? Është njështë si të jesh për shembull naim ose diçka tjetër. Jo, jo. Se një profesor të matematikës së shtësë, ta bëdin e kanë vetë, ai matematikës e kanë vetë sa shkon 307, ai tha vëlloj ka shku ma shpesh për 700, tha dinamika, bëdin, tha për shkon ma rrallë, për shë të për. Ashtu është, ndryshimet janë të shpeshta dhe të shpejta. Foli mirë, apshe profesor, din. A... A p'jav qënë mallin që ke mjekër dikën si një rrugën Gjermani, a din? Që shpeni është në emision? Shumë bukur. Në kësë mira, ki me butë sonte? Po, do Me mundohem. këni e këti sonte? Po jam me një mikun Qere, mere tim. një numër shuj, nga, mere 044. Shiqo. Ta shkruja, për din? Shiqo, unë jam ma Kjo shpesh bre si në ma knaq Prishtinë. zemrën që thesh shiqo se të na thënë këqyre. Ku e mo me qyre? Pe? Unë jam gjysi i Prishtinës, gjithi, gjysi të Maqedonisë, Tetovës, kështu që nuk e kam problem Prishtinën. I mirë, profesor, për pak s'ka dërë, ti mos u bë marak qyre, këtë mirë është. O, o, Ibrahim Tatësës dyshi. Po, që shije, profesor? A një mirë? A po lumi? Jo, nuk problem. Është kënaqësi me qenë me juve. S'ka lojë. Garanti ke pas ma të moje për ke di që vjen emisioni pas ke hi pak kënesh. A është e vërtet? Sigurisht pak po. Profesor, e, çfarë lënde hapni? Edukatë qytetare dhe të drejtë e Po dije fëmijës. që je edukum shumë. Valloj për Nëse jeni në furrën e bukës edhe vjen një grue edhe ty jo ty ta dhon bukën. Edhe ai thot, a më dhe mu dy bukë, po të kjo edhe ti je ty marr dy bukë. A është kulturë edhe edukatë që ti thoni, or në merit mijat. Më varet e rrethonave. Ha? Më Po varet. tash që jena na shqiptar ti bën njerë merit mijat, ai thotë që më marr na dy kifle që vreka për fëmijë. Do lat flas të përshkora ti që, oh mashallah. O do lat, e kuna je çik. Pa? Ky s'po gëzoj me thonë se le ta gjem se tash keforja na nu dole, na myti që keforja, as gëzon me vetë kënë, me bo me thonë Naimi ti zeni të shtynë, këto e libra tua, këti ke bo vetë, e rebre pak, Sofi. po të ishtë sane, ha? Kur të vije fundi, pas ka qëto të fundit. Për çfarë fundi kjo fillimin e pas ka pereve, se Ai, pas ku ka nisë me jetue, për çfarë, Ku jetë, me ditë ku a fillimi se për fund për dina? Me ngjesi është gati, zgjëhni, zgjëhni, ose do t'ja hell nga një gotë i ujë fytyrës. Ku na ke kështu këto? Çka është libra për ty? Çka do të thotë domethënë? Si frymëzohesh? Nga e merr e, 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 këtë qysh i thuhet naim se ti je pak ma ma Nga e merr frymëzimin. Frymëzi çato, ka merr fry- po më Motivet. Motivet çato? Frymëzimet me mushkëri, kuptohet frymën. Po kështu frymëzimet e për jetën, për librin, për mi që dorën. Po. Frymëzimet ose inspirimin e marr nga ngjarjet aktuale që janë. E mirë. Ë, shumicën që i bëj i ndjej edhe A tash ke ndjenja? sigurisht që po. Çka pse ke shkruar këto jeta një femër për shembull? A ka të bëjë me ty apo me një femër në Ferizajt? Atëherë ka të bëj me gjitha femrat, cilat ë, në kohën e kaluar nuk kam pas mundësi Qysh me jetu ti- jetën. A mo këtë ke shkruar Ej. njëjtë si jeta e një femre, se Po ke ti- shkruar jeta e shumë femrave? Më fal. Një femër është se një, mirë po kuptohet. A dhe për neve ke shku në sen që ta? Po e kuptojnë. Po erne, erne. A ka shku dhe për neve në sen që ta? Jo, jo, na jena gra, ke për femra ka shkruar më. E, më shkru për, go- më shkru për, më shkru për gut huja. Ja mirë po Na të. kena burri, na ja më kena shkruaj. thuj, Na se qyqja. po që 33 më të me pas në sa për mua. Sofi, Nga një herë jeta nuk na shkon ashtu siç na plafi- planifikojmë, Oj, Sofi. siç e mendojmë se është e drejtë të shkoj dhe të thënë vjetër. Truri kërkon, por zemra zgjidh. Goxha ka këtë një farë gjysmë naimi veç mo femën. Ndoshta jam. Sofi, O, këto e du, o, më do kësi djali jam, jo. jella sante për dorë. Unë e kam një djalë e kam, ai është këngëtar është Shqipëriu. Shqipëri kam thënë, është bil bil është. Ai veç gjuna që nuk është edhe ai i mushtishtit, se bil bil është. Penini. Po. Po edhe ti je shumë bil bil. Pasha zoti po. Faleminderit. Veç ma zonën frymën që do Kush? dyja. Qëto musafiri. Ma mos e pinesh mos se deodorant mirë ka qit. Pasha që frymë që ne. Jo, jo. Par parfimi? Më kanë rreth e ku. E qyqja lotës, pa e ti mirë që po dëjna, që ma zonën frimen. Po hall më Ku merr me dasht qikat, asi gratë e huja, qëre, qura. Kem pëlqen se është djalë shumë i mirë edhe pak nën mirë, unë se pak në nalt. Rem. Në C, A keni no. ndaj duja tash me bë diçka Rem? Ja, A? me Mahmutin, me Mahmutin e kanë. Ja Mahmutin jam ka marrë shyhretja. Jalla për Mahmutin zoti lofsh nash. Shëretja ka pas mamutin gjithmonë. Edhe ky gjithmonë. shoqa bënë kështë i keq, Servadiki? Po me krejt. Që në në dikush për ty Edhe me shaqën knojmë edhe me mamutin. Pa që që me përshu kolega, gjë të me knuë, që me na jeni s'mëni, se në me ky kënë nalt me këto s'ka si në zanë, me Ja. këto s'knuët. Shihmi ma vënë. Shqyqyr.